Doktoresha tronditet kur shikon pacientin e shtrirë, ishte djali i saj, e ndar për të pasur një rrjedhshmëri dramatike. Çasti që ndryshoi gjithçka. Në një mëngjes të ftohtë dimri, rruga për në spital ishte mbuluar nga mjegulla e hollë, që duke sikur fshehte të gjitha zhurmat dhe ngjyrat e qytetit. Doktoresha Elira Krasniqi, një mjeke pediatre e njohur për përkushtimin dhe profesionalizmin e saj, po ecte shpejt drejt klinikës së emergjencës. Një ndjesje e çuditshme i kishte kapluar zemrën, një ndjenjë që nuk mund ta shpjegonte dot, një parashikim i paqartë se dita e sotme nuk do të ishte si të tjera. Elira kishte nisur punën në moshë të re, por kishte kaluar vite të tëra duke u përballur me situata kritike, operacione dhe raste të vështira pediatrike. Shumë herë kishte parë fëmijë të sëmurë që luftonin për jetën, prindër që dridhnin nga frika, dhe momente që nuk i harron asnjëherë. Por ajo kur nuk e kishte përjetuar atë që do të ndodhte brenda disa orësh. Në dhomën e emergjencës, ambienti ishte kaotik. Infermierët lëviznin me shpejtësi, monitorët bipnin pa pushim, dhe aroma e dezinfektuesit përzihej me atë të oksigjenit dhe ilaçeve të forta. Një thirrje e fortë nga një infermiere e re ndërpreu rutinën e saj. Doktoresh, kemi një rast urgjent djalë, rreth 8 vjeç, në gjendje kritike pas një aksidenti në rrugë. Elira ndjeu një ftohje të menjëhershme që i përshkoi shpinën. Një ndjesi që shpesh e kishte ndjerë në ëndrat e saj, një paralajmërim instiktiv se diçka e rënd po vinte. Ajo shpejtoi, duke mbajtur maskën dhe stetoskopin, duke ndjerë një presion që nuk mund ta përshkruante me fjalë. Kur hyri në dhomën e emergjencës, e gjitha u ngrit në heshtje. Zemra i rrihte me shpejtësi, dhe frymarrja i ulet në mënyrë të pavullnetshme. Atje, shtrirë në krevatin e spitalit, ishte një djalë që nuk mund ta identifikonte menjëherë. Por pas disa sekondash, një detaj i vogël, por i njohur vetëm për nënën e tij, i shpëtoi kujtesës. Një shenjë e vogël mbi dorën e tij, një njollë e njohur që i përkiste vetëm familjes së saj, e bëri të dridhej. Zemra e saj u ndal për një moment, dhe çdo gjë rreth saj u ngadalsua. Jo, nuk mund të jetë djali im, përshpëriti me zë të ulët, duke u përpjekur të mos shpërthente në lot para kolegëve dhe infermierëve që prisnin udhëzime. Djali që shtrihej para saj, i zbehtë dhe i pafuqishëm, ishte pikërisht Adriani, djali i saj i vetëm, që kishte rënë viktimë e një aksidenti të tmerrshëm rrugor pak më herët. Kujtimet e fëmijërisë së tij, të qeshurat, thirrjet për vëmendje dhe përqafimet e përditshme, i sulmuan menjëherë ndërgjegjen. Për një çast, profesioni i saj u përplas me nënsinë në një mënyrë që nuk mund ta kontrollonte. Infermierët prisnin urdhra, dhe Elira duhej të vepronte menjëherë. Ajo mori frym thellë, duke u përpjekur të kontrollonte emocionet. Çdo sekond ishte vendimtare. Çdo vendim mund të shpëtonte ose të humbte jetën e fëmijës së saj. Me duar të dridhura, ajo filloi të kontrollonte shenjat vitale, të vendoste monitorët dhe të udhëzonte ekipin. Monitoroni frymmarrjen dhe presionin. Përdorni oksigjen dhe përgatitni ekipin për transfuzion nëse duhet. Megjithatë, ndërsa kryente veprimet e përditshme të mjekësisë emergjente, sytë e saj shpesh ktheheshin te fytyra e Adranit. Çdo rrahje zemre, çdo gërhitje e frymës, çdo shenjë e dobësimit e godiste në shpirt. Një ndjenjë faji dhe e paaftësisë e mbërtheu. Pse nuk ishte aty për të më herët? Pse nuk e kishte parashikuar? Pyetje që nuk kishin përgjigje dhe që e torturonin. Ndërkohë, stafi përreth saj vepronte me profesionalizëm, pa e ditur për lidhjen e tyre personale. Ata besonin se po trajtojnë një pacient urgjent si çdo ditë tjetër, por tensioni i dhomës rritej çdo sekond, sepse Elira përjetonte një luftë të brendshme midis ndjenjave dhe detyrës. Djali i saj, i pavetëdijshëm për prezencën e nënës së tij në këtë situatë, kishte nevojë për gjithë aftësitë dhe përkushtimin e saj. Ajo ju përkushtua plotësisht, duke përdorur çdo njohuri dhe eksperiencë për të stabilizuar gjendjen e tij. Zemra e saj rrihte me një ritëm që përputhej me atë të tij, dhe ajo ndjeu një lidhje të fortë dhe të pashpjegueshme që vetëm një nën mund ta kuptonte. "Qëndro me mua, djali im," tha ajo me një zë të butë, të dridhur nga emocionet, "do ta kalojmë këtë së bashku." Ky çast i parë i njohjes dhe tronditjes përbënte fillimin e një rrugtimi të gjatë, ku çdo vendim, çdo veprim dhe çdo frymëmarrje do të ishte vendimtare për jetën e një djali dhe për nënës që nuk mund ta imagjinonte humbje. Në pjesën tjetër do të zbulojmë luftën e doktoreshës për të shpëtuar djalin e saj, reagimet e stafit dhe momentet e tensionit emocional që i përplasin të kaluarën dhe të tashmen. Lufta për jetën e Adranit. Sekondat kalonin me një ritëm të tmerrshëm për Elirën. Çdo gjurmë të dobësisë që e shihte te djali i saj e mbyllte gojën e shpirtit me frikë.
Monitorët bipnin pa pushim, duke I kujtuar se jeta e tij varej nga çdo vendim I saj, dhe çdo heshtje e tij ishte një thirrje për ndihmë që ajo nuk mund ta injoronte. Infermierët ishin të shqetësuar për zërin e saj të dridhur dhe për shpejtësinë me të cilën ajo udhëzonte veprimet. Ata nuk e dinin se pacienti që kishin para vetes nuk ishte thjesht një fëmijë I zakonshëm, por djali I nënës së tyre më të përkushtuar. Por për Elirën, kjo nuk kishte rëndësi. Ajo duhej të shpëtonte jetën e tij, pa marrë parasysh ndjenjat që po e përplasin brenda. Përgatitni sallën e operacionit, urdhëroi ajo me një zë të qetë, por të vendosur. Do të kemi nevojë për anestezi, për monitorim të vazhdueshëm dhe për transfuzion në rast urgjence. Ndërkohë, Elira nuk mund të ndalonte kujtimet e momentit kur Adriani kishte hyrë në jetën e saj me qeshjen e tij të parë. Tani, I shtrirë, I brish dhe I pafuqishëm, ai dukej kaq I vogël dhe I rrezikuar. Një val lotësh I u ngjit në sy, por ajo I mbylli me vendosmëri. Nuk kishte kohë për dobësi. Jeta e tij varej nga profesionalizmi I saj dhe aftësia për të vepruar në mënyrë të shpejtë dhe të saktë. Kur infermierët e përgatitën për transferimin në sallën e operacionit, Elira e mbajti dorën e tij për një çast. Të lutem qëndro me mua, I tha me një zë të butë. Do të jemi së bashku në çdo hap. Ky ishte një moment I thjeshtë, por I rëndësishëm, një lidhje e papërshkrueshme mes nënës dhe djalit që nuk mund të thyhej nga asnjë gjë tjetër. Në sallën e operacionit, tensioni ishte I padurueshëm. Ekipi ishte I përgatitur, por çdo veprim kërkonte përqendrim maksimal. Elira drejtoi çdo hap me kujdesin e një eksperte, duke mbajtur nën kontroll tensionin, presionin dhe çdo ndërlikim të mundshëm. Ajo nuk mund të lejonte që emocionet personale të pengonin aftësinë e saj për të shpëtuar jetën e fëmijës. Ndërkohë, ndërsa anestezia filloi të ndikonte te Adriani, Elira qëndroi pranë tij, duke monitoruar çdo puls, çdo frymëmarrje dhe çdo reagim. Një pjesë e saj ndjente një lehtësim të vogël. Operacioni mund të shpëtonte jetën e tij, por një pjesë tjetër ishte e tmerruar nga pasojat që mund të ndodhnin në çdo moment. Çdo minutë që kalonte pa ndërlikime ishte një fitore e vogël, por e rëndësishme për të. Në këto momente, kujtimet e fëmijërisë së Adranit nuk e linin të qetë. Kujtimet e lojrave, thirrjeve për përqafime, ditët kur ai kishte parë për herë të parë botën me sy të habitur, gjithçka e bëri të kuptonte rëndësinë e jetës së tij. Nuk ishte thjesht një pacient, ishte djali I saj, pjesë e shpirtit të saj, dhe ajo nuk do ta linte të shkojë. Operacioni zgjati disa orë, secili mbushur me tension dhe pasiguri. Çdo gjumë e dobësisë te Adriani e bënte Elirën të mbante frymën dhe të fokusoheshin në detaje. Në momentet kur gjërat nuk shkonin sipas planit, ajo reagoi menjëherë, duke përdorur çdo njohuri dhe eksperiencë për të korrigjuar situatën. Dhe pastaj, pas një betjeje të gjatë dhe të tensionuar me kohën dhe fatin, monitorët treguan stabilizim. Një buzëqeshje e vogël, por e rëndësishme, u shfaq në fytyrën e Adranit. Elira nuk mund të mbante lotët e saj më, duke shtrënguar dorën e tij në mënyrë të ngrohtë. E kemi bërë, përshpëriti, duke ndjerë një lehtësim që nuk mund ta përshkruante me fjalë. Kjo fitore nuk ishte thjesht mjekësore. Ishte një triumf I nënës mbi frikën, pasigurinë dhe tensionin e pafund. Një çast I shkurtër që I riktheu jetën dhe shpresën në zemrën e saj, dhe që tregoi se dashuria dhe përkushtimi mund të mbizotërojnë mbi çdo sfidë. Pas operacionit, një lidhje e pazëvendësueshme. Pas disa orësh të tensionuara në sallën e operacionit, Adriani u transferua në dhomën e kujdesit intensiv. Një qetësi e çuditshme mbuloi korridorin, ndërsa infermierët dhe stafi spitalor filluan të marrin frymë më lirshëm. Për Elirën, megjithatë, qetësia ishte e përzier me një ndjenjë të thellë reflektimi dhe mirënjohjeje. Ajo ishte ende mbushur me adrenalin, por për herë të parë pas disa orësh, mund të ndihej e lehtësuar. Djali I saj ishte gjallë, dhe kjo ishte gjithçka që kishte rëndësi. Kur hyri në dhomën e kujdesit intensiv, ajo e pa Adrianin duke fjetur me frymarrje të rregullt, monitorët që shfaqnin shenja vitale stabile. Një buzëqeshje e lehtë ju formua fytyrës së saj, ndërsa ajo ju afrua dhe I mori dorë. Je mirë, djali im je mirë, përshpëriti, duke ndjerë një valë të papërshkrueshme lehtësimi dhe dashurie. Adriani, ende I pavetëdijshëm për tensionin e madh që kishte kaluar, e ndjeu prehjen e dorës së nënës së tij. Ai ktheu kokën pak dhe për një çast e pa fytyrën e saj, duke ndjen ngrohtësinë dhe sigurinë që vetëm një nën mund të japë. Ky ishte një moment I heshtur, pa fjalë të tepërta, ku emocioni fliste më shumë se çdo gjë tjetër. Elira u ul pranë krevatit të tij, duke kujtuar se cilën çast të kohëve, kur kishte qeshur dhe kishte luajtur me të. Kujtimet e thjeshta, të bukura,
dhe ndonjëherë të dhimbshme, u përplasën me realitetin e ditës. Ajo kuptoi se profesioni dhe detyra e saj ishin gjithmonë të rëndësishme, por dashuria për djalin e saj ishte fuqia që e mbante të palëkundur, edhe në momentet më të vështira. Infermierët dhe mjekët që kishin ndihmuar gjatë operacionit filluan të largoheshin me respekt dhe admirim për profesionalizmin e saj, pa e ditur lidhjen personale. Për Elirën, çdo falënderim i jashtëm ishte i parëndësishëm. Ajo e dinte se fitoria vërtet ishte përjetimi i këtij momenti të qetësisë, ku djali i saj ishte gjallë. Ndërsa dita kalonte, Elira qëndroi pranë Adranit, duke kujtuar rëndësinë e secilit moment të përbashkët. Ajo vendosi të mos e linte të ndjente pasiguri ose frikë, duke folur butësisht për të, duke i treguar se gjithçka ishte në rregull. Çdo fjalë e saj, çdo buzëqeshje dhe çdo prekje ishte një mënyrë për ta përforcuar ndjenjën e sigurisë dhe dashurisë që ai kishte më së shumti nevojë. Pas gjithë asaj drame, Elira kuptoi se jeta kishte mënyrën e vet për të testuar forcën, durimin dhe dashurinë e nënës. Çdo sfidë që kishte kaluar kishte krijuar një lidhje të pazvendësueshme midis saj dhe djalit. Dhe ndërsa ata qëndronin bashkë në atë dhomë të qetë spitali, ajo e dinte se asnjë moment i arshëm nuk mund të kishte më shumë rëndësi se ky të shihej djalin tënd të gjallë, duke marrë frymë, duke buzëqeshur dhe duke ndjer dashurinë e nënës pranë tij. Ky ishte fundi një dite që do të mbetej gjithmonë në kujtesën e saj. Një kujtesë e fortë që përjetoi tronditjen, frikën, sfidën dhe triumfin e jetës. Për Elirën dhe Adranin, çdo moment pas kësaj ditë ishte një dhuratë e çmuar, një mundësi për të jetuar, për të qeshur, për të dashur dhe për të kujtuar se sa e fortë mund të jetë dashuria e një nëne. Në këtë pjesë, historia përfundon me një reflektim emocional dhe me një përqafim simbolik të nënës dhe djalit, duke treguar se dashuria dhe përkushtimi mund të mbizotërojnë mbi çdo krizë.